unë jam nëna e të ndjelit Qani Metaj. Këtu mbrapa ndodhet gjykata e cila ka gjykuar vdekjen e djalit tim. Përpara 11 muajsh, më kanë vrarë djalin dhe më kanë lënë në kanal. Ai që aksidentoi është larguar nga vendja e aksidentit. Mbas një zvarritje totale nga ana e prokurorisë, jemi u ankuar në Institutin e Lartë të Drejtësisë në OBG dhe krye prokurori dhe kjo është intervista e dytë që unë bëj. Mbas bërjes mediatike në herë të parë, mbas 15 ditësh ka filluar gjyqi i parë. Dje këtu është marrë një vendim totalisht i pa precedent, absolutisht qesharak. Avall vlen jeta e një 25 vjeçari 5 vite e 4 muaj burg. A ky është shteti jon? A kjo është drejtësia në vendin ton? Ne kemi kërkuar gjykim normal dhe gjyqtarja absolutisht nuk e ka pranuar, por pranoi gjykimin e shkurtuar të zotërisë në të njëjtën kohë kur Instituti i Lartë i Drejtësisë ka dhënë përfundimin fajtor në gjendje të rënduar. Pasi kishte edhe precedent të tjerë penal dhe pasi ka braktisur viktimën, nuk i ka dhënë. Ne kërkojmë që nga gjyqtarja kërkojtëm që duham të dim nga se i ka ardhur vdekja djalit, i ka ardhur nga përplasja me makinën apo nga mbytja në kanal. E kemi kërkuar një fillim vazhdimisht. Dhe gjyqtarja nuk e ka pranuar këtë, por pranoi gjykimin e shkurtuar dhe dje ka dhënë përfundimisht 5 vite dhe 4 muaj dënim. Kjo është shteti jon, kaq vlen jeta jon? A janë marrë parasysh pretendimet tuaja në seancë gjyqësore? Absolutisht jo. Nuk janë marrë. Absolutisht jo. Nuk janë marrë parasysh. Asnjë kërkesë e jona dhe e gjyqtarëve, e avokateve tona. Nuk janë marrë parasysh, sepse ne kërkojtëm një gjë të thjeshtë që mund të kërkojë çdo prind që i vdes një fëmijë, nga se i erdhi vdekja djalit. Thjesht ekspertizën. A do shpëtonte djali jon po t'i jepë ndihmë e parë? Nëse po, atëherë fajtori të dënohet plus për vrasjen pavarësisht edhe për lënien, braktisjen, por asnjë gjë nga pala jo nuk është marrë parasysh nga prokuroria dhe nga gjyqtarja, por janë marrë komplet parasysh çfarë kanë kërkuar gjyqtarët e palës tjetër dhe pala tjetër. Çfarë do të bëni duke parë këtë lëndë? Absolutisht i bëj thirrje të gjitha instancave të shtetit ton. Ne do të shkojmë deri tek ambasadorja Yrikim. E kam shkruar, ja kam dhënë dhe një fletë gjyqtares që unë do të vazhdoj, do të bëj mediatike dhe do të shkoj deri në Hagë. Nuk ka shanse që të shkelin gjakun e fëmijës tim dikush. Jashtë e drejta ime që ta kërkoj këtë. Në përmjet medias, në instetat përkatëse, në Institutin e Lartë të Drejtësisë, në ambasadore, në Hagë do të shkoj. Por nuk po kërkoj gjë tjetër, po kërkoj vetë drejtësi. Drejtësi dhe do ta kërkoj deri në pafundësi. Kërkojmë thjesht drejtësi për djalin tonë të vrarë 25 vjeç. Qani Metaj. Vetëm drejtësi, kem nuk kërkojmë nga qytetet e mi, shteta shqiptar. Vaj halli po të ishim jashtë, sa do bësh me ne? Se gjem do të drejtën. Dhe në sallën e gjykit ta provokosh tjetrin. Ku ka këtu pse? Me një fjalë bie vrasje për herë të dytë. Dhe do t'ju lutem shumë atyre zotërinjve, ti lë provokimet. Po, kaq. Pse ç'a provokimi bebi? Ai bëri provokim, mi tha djalit në sallën e gjytit, çfarë ke që më shikon? Se më shikon. Dhe u si e ka mbajtur djalin dje në shtëpi, se tha, edhe më ka vrarë dhe më provokon, nuk ka shanse.